Edhe qaq mire pas ke bo këtë intro me fjalë të përzgjedhura, me komplimente, sa po më duhet me kujtu babën, Ramizin, i cili kur e lavdëshën që shtu thëj ke qaq bukur e pas ke shkru që po më do këtë që kom dek. Me nuk di atë lavdova mi gjen, me gjitha të une me pak fjalë e përshkruva rrugtimin edhe një farë mitësie, edhe një farë Po, po e sakt. të jetët Po, veç, përbashkët. po du më thonë, na zakonisht se na mësu shumë me fjalë të bukura sot është ne gjithmonë po jetojmë në një kontekst ku zgjidhen fjalët e rënda në komunikim. Falenderoj për këtë intro dhe po them më prezentove si hero, ku ta di, po në, nuk jam ty bo diçka të madhe, të panjoftun si, që se kom bo deri sot. Ka ndryshu vetëm sfera ku do të veproj edhe si i thojnë kësaj mediumi ku do të veproj. Mirë, mi gjenën, a pati ndryshim kafeja jote më mëngjesit, cilën ti zakonisht e pi në shesh me 4 shtator, ditën kur do të aderoje, dhe ajo me 5 shtator, kur tashmë kishe hyrë në Partinë Parti. Demokratike, si u ndjeve dhe si reagun të tjeret? Në parim ka pas, është e vërtet që ishte një hap, i cili më fuste në një hapsin, jo që unë nuk e nja, unë kom që e më observu si kësaj hapsine politike prej vitit 81 deri sot, ti e din bashkë në mision të andin, kom pas thonë që unë jam e konsideroj vetën një farë dëshmitari pavullnetshëm i kretë kësaj që kanë ndodhe këto dekadë. Në më thonë ishte një hapsin që e një mirë, por gjithmonë kam qenë i lidhën me këtë hapsin nga pozicioni gazetarit, observusit, dëshmitarit dhe analistit. Por, po të thëmë, unë tashmo, si me thonë, këngët e mija i kom kënu, librat e mi letrari, në 80-et këngët, në vitet 90-et i kom botu ato, veprat e mia letrare në këtë shekull kom lansu mediat e mia që janë ende gjallë dhe janë të fortë edhe kanë me qenë gjallë. Po i boj edhe disa ditë 60 kokra vjetë veç mos i ka të zëdikujnë. Edhe në parim po mendoj se kjo përvoje jemi që mu kriju për mes këtyn e dekadave, ty qenë dëshmitar, observus, ka i herë i kom jetu situatat atë si që kanë ndodhë. Po mendoj se duhet me ba një shërbim publik, me hi konkretisht në sferën e shërbimit publik, ty u antërsu, ty që në pjesë e, si me thonë, e institucioneve dhe e partishmënisë. Dhe nuk po thëm, nuk jam ty mendu që kom bo diçka tjetër, por për mu përfundimisht është pak një si sfidë, sepse është një situatë e re që besoj se kemi me kalu bashkë me Partinë Demokratike dhe me krejtë miqtë e mi. Mirë, para se të pyesh për pset e rrugtimit politik, me duhet që të them, ose të qëtoj një pyte që në një forma tjetër mund të na bëj të kuptojmë disa shtysa ose disa çështje nëse mund të themi kështu. A mund të bësh heron këtë kohë pa kohë? Kjo është një farë. Unë kom pas. Kjo është një nxjerrje prej vargu tënd. Po, po. A na duhen apo çka na duhen heronjt në këtë kohë pa kohë? Dhe nëse na duhen, çfarë heronjt na duhen, mi gjen? Pak a shumë nuk mund të lidhi edhe jetën tënde politike të ardhme pa i kujtu edhe veprat, edhe këngët, edhe fillimin. E ka qenë një pytje, unë e titull edhe atë kange këmë bënë formën e pytjes qysh me u bo heroj, si me u ba hero. Po që mërë një hero është në një farmënyre mu angazhu në interes publik, hero është mos mi u frigu sfidave që jetat t'i bjenë, hero është me ditë me ledzu saksisht dhe me pas përgjithsin me ledzu saksisht momentumin politik, interesin publik dhe me ditë me i dalu. Hero është, po them, me i marë përgjegjësit si qytetar, me i marë përgjegjësit si prind, si krijues.
pse u dashka mu demonizu politikat e na në një farë mënyrë gati që po dojnë me demonizu këtë jetën partijake, sferën publike. Po sfera publike jemi na. Deri dje po e zam këtë sferë e kom përcjellë si analist dhe gazetar, sot jem brenda po nuk po shoh që kanë ndryshuar diçka e madhe. Unë po them se nëse duhet me i dhanë përgjigje fjalës se qysh me qenë hero, i vjen me qenë qytetar, me i marë përgjegjësi tua si qytetar dhe me u angazhue, me kalu në veprim, me veprue. Mirë, çka i duhet politika heroit të qytetit Palum? Apo ke menduar se heroi i qytetit Palumi duhet politikës në këtë rast, se pak a shumë e the, Do por të thonë, na nuk jetojmë në ndonjë sferë të sterilizuar të muzikës, ku politika nuk depërton, në pa. sferë të sterilizuar të letërsisë, ku politika nuk ka implikime. E që më të flasë për gazetari, që në esencë është vetëm një dimension tjetër i politikës. Tonë kohën kemi qenë politizuar, edhe me gjurmët në një farë mënyrë në atë, aso kohë kemi qenë politizuar, sepse kishim marë qëndrim. Aso kohë me shumë kongë, në një mënyrë kishim qëndrim dhe ati realiteti të viteve të dheta në Kosovë. Që është ke pyetja se Miki, qka i duhet heroi Po, politikës? Po, tu ma the këta? po. Aha, po, sepse politika jemi na, politika është interesi jonë, është interesi publik. Dhe na duhet me umësu, me qenë që është me thonë, qenje politike, dhe me kuptu politikën si një farë hapsine ku të gjithë duhet me kontribu. Mi gjen, ajo që ka dalu në gjithë formën e tjeturit të Mi Gjen Kilmendit, pakur se dhe tradite e Ramizit, por me gjitha të, tash je gjatë vjeqar dhe mos ta një askush, por me Mos e gjitha kanë të zë dikun fjallë atë. në rebelim nuk i takon moshës, por me gjitha të duhet t'i kujtojmë njerëzit se nuk e din se rebelimin e ke pas mënyrë tjetës. Ky rebelim ka fillu me gjurmët, ose më po flemi me poezinë tënde të mbrenda këngës, që ke qenë kunder sistemit, mënyrës se si ka vepruar Jugoslavia atëherë, e ke je përplas me sistemin. Pastaj e bërë një hap tutje dhe Filova me shkru. fillove me shkru. Pas shkrimit, gjithashtu ishte edhe ai një lloj rebelimi, e bërë atë që quhet një veprim në afërsinë maksimale me luftën, që e lidhe rebelimin duke ju bashkuar luftës. Për ata që së din, Migjeni është një prej autorëve të atij marshit të UÇK-s. Ma thuaj, ata cilët mund të kritikojnë një njeri kaq rebeluzat gjithkohës, pse e mori ngjyrën e tij dhe Pse hyrinë PDK? pse PDK, po. Kjo pyetje është shumë me rëndësi dhe po më duket që nuk pata mundësi se shumë shpejt ndodhi krejt ky aderim me sqaru për opinionin dhe për ata që nuk më njohin mirë, pse PDK dhe pse tash. E para, Partia Demokratike është partia më e madhe në Kosovë, është partia shtetëformuese e këtij vendi. Dhe si gjithmonë, partia e madhe ka drama të mëdha, ka sfida të mëdha. Partia Demokratike po kalon këto ditë nëpër sfidën e reformës edhe po jep rezultate treja, ka çujt dekadë e re këtë kapërcim. Në Partinë Demokratike njohë dhe i kom njohë ftyra treja, një mashtri me Uranin, me Blerandin, me Abelardin, me Mostaharoj Diken, aty Memlin, me të gjithë tjertë. Dhe po e shohë se partia i ka hyrë një sfide që shumë parti në një farë mënyre po e huqin, dhe ajo është me u reformue, me i dhanë sa që treja partijës për këtë dekadën e re. Dhe në këtë kontekst, ardheja jeme në parti, kam dëshirë me u kuptua edhe prej partijës, po edhe prej publikut, si një inkurajimi jemi për këtë parti me vazhdu me reformën dhe me i dalin krye
reformës. Një aspekt tjetër, një sfidë e madhe, një partije të madhe sot, si që është Partia Demokratike, është sfida e luftimit të korupcionit, dhe këtu pak duna mundal. Mirë, vetëm një pytje. Me gjitha të, kur po fletë për luftën korupcionit, ke qenë shumë kritik në disa momente ndajnë veprimeve të Partisë Demokratike në një në momentet caktua. Momentet kritike dhe momentet që tash i përmende të përqafimit të një partije të madhe cila ka turbulenca mrenda. Si e ke krijuar ekuilibrin e, po themi kështu, e sqarimit publik? Po une me vetë faktin e aderimit nuk po mendoj që të shpia ko me lonë qëndrimin tam kritike me ardhme u boni militant i rëndomt. Une edhe kom një farmoshe që nuk muj edhe me e bohat, edhe nuk më shkon, nuk më ka hije me qenë far militanti klasik, si në ideali ri për një parti. Por po du me thonë, ardhja jam e aty në nënkupton inkurajim edhe në luftën kundër korupcionit. Por ajo që une po e konstatoj në këtë fushat, që në një farmënyre veç ka njësë, po e shosë një përpjeke që po mundohon në një farmënyre me u adresu qashtje e korupcionit vetëm në një adresë. Unë mërënda Partisë Demokratike me këtë leadership 3, po shok hapa konkret të një përpjeke mas pari me reflektu ndaj korupcionit si fenomen, po e shosë përpjekin me luftu, po me luftu mas pari ty janis me pastru oborin e shpis, dhe me edho një shembul edhe për parti tjera. Përpjekit e nejse, partive tjera, që në një mënyrë me adresu qashtën e korupcionit kryesisht te Partia Demokratike, po mendoj që si janë fer. Ka jarë për konstatoj se do parti ja kanë qitë, si me thonë vetës, do vakun, ja kanë janë bosinuse, dhe këta do elemente po veshën si dhondër spare, dhe po dojnë me thonë që na jena shumë të pasur kur s'kemi qenë të veshën me pushtet edhe kur s'kemi që me rrisë edhe prandaj edhe s'jemi të korruptum. E keqja e fenomenit korupcionit në Kosovë, mendoj une se e ka një histori edhe une guxoj me thonë se sot është veç një kulturë e korupcionit e instalume e nëzanme në hapsinën tonë publike. Dhe nëse e konstatojmë si kulturë, kultura nuk nëzinat për një mandat, kultura nuk nëzinat për një javë ditë, dy javë ditë, është një konsekvencë e një procesi shumë gjatë që në për cilin kaloj Kosova të e undërtu institucionalisht dhe e bjen prej viti 2000 atje me unë mike deri sot. Dhe në këtë pjesë, kur sot Kosovën e ka plakue fenomeni korupcionit dhe po guxoj me thonë se sot është veç një kulturë, unë mendoj se të gjithë e kanë pjesën e vetë të përgjegjësisë. Po e zonë, lidhe demokratike që po do musilë si me dhondër spari, thuti se me veshën me pushtet asë njëherë. Gjithmonë në nivelin lokal ka qenë në pushtet. Në shumë raste e ka udhëhequr qeverinë dhe ka qenë e veshën me pushtet. Dhe jo gjithherë lidhe demokratike i ka bo balë të undimeve edhe i ka bo balë aty në fenomeneve që pushteti dhe qeverisja i ka në vetë vete. Nuk po du me folë për qeverinë Aradina i këto e pamë gjithë bashkë. Po që përshkojmë të VV-ja, të vetëvendosja. Dy mandate ishte në qeverisjen e qytetit, a ndryshoj Prishtina, nuk ndryshoj. A muj me thonë se i boni balë kjo parti svidave që pushtetin vetë vete i ka si që janë, si që është fenomenet korruptive. Ka shumë argumente edhe për VV-në, edhe për LDK-në, edhe për gjithë tjertë, se ky fenomen nuk mundu të mu adresu dhe mu reduktu vetëm në një adres. Sot është veç një kulturë dhe kultura do një angazhim të përgjithshëm. Dhe kjo nuk luftohet me retorikë, kjo fillon me akte konkrete, me hapa konkret. Dhe, po ju thamë, nuk ka me u largu letë. Është një rrugë e gjatë, por fillon me hapin e parë. Dhe Partia Demokratike po e marë se ka fillu dhe po e pëshambuj. Dhe po thamë, unë me prezencin tame po du me shprej edhe njerë përkran dhe inkurajimin me vazhdu.